Në një raport për i 13 faqesh, Komisioni Qëndrori i Zgjedeve i ka përsjel Komisioni të Postaqën Parlamentar, disa propozimit të rëndësishme në lidhje me reformën zgjedore, të ndara në disa kategori, ku më kryesoret ishin forcimi i sistemi zgjedor, financimi partive politike dhe pasyrimi fushatës në media, Komisioni Qëndrori i Zgjedeve propozon që në zgjede të arshme vendore, sistemi zgjedor të jetë proporcional në nivel bashkije, pra votimi të bëhet vetëm e një fletë, duke votuar vetëm për partin dhe jo për kandidatin. Një sistem zjedhor proporcional vendor do përforcon të efektin dhe do i plodëson të më shpejt objektivat politiko-ligjore të sistemi zjedhor të ri. Një sistem unik votimi për zjedhjet vendore do të thot një votim në vend të dy votimeve që kemi sot, një flet votimi në vend të dy fletëve. Kjo do të thot që kryetarin e bashkis nuk e zjedhin direkt qytetarët për këshiltarët bashkjak që përbëjnë shumicën. Qëllimi kësaj si pas Komisioni Qëndrorë të Zjedheve është eliminoj dualitetin e pushtetit kryetarë këshilë bashkjak, i cili jo në pak raste është bërë burim konfliktualiteti ose krizash qeverisjeje në nivel lokal. Demokracia vendore në Shqipëri dukshëm dijen sot nevojën për rritjen e përgjesive dhe roli të këshillave, shëndërimi të tyre në parlamentet të mirëfilt a vendore, si dhe shëndërimi e kryetarëve në ekzekutiv të mirëfilt, i cili vot besohet dhe eventualisht humbë vot besimin e këshilit. Përsa i përket pasyrimi të fushatës në media, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rekomandon që Bordi i Monitorimit të Medijave të ngrihet shumë kohë përpara zgjedhjeve për të mos lejuar pasqyrimin e aktiviteteve elektorale të partive, të cilat nisin shumë më herë se 30 ditët e parashikuara. Kodi Zgjedhor duhet të parashikojë një formulim të qartë të ndalimit të pasqyrimit në media të veprimtarëve me karakter elektoral jashtë periudhës së fushatës zgjedhore dhe sanksionet përkatëse në rast të shkeljeve të tyre. Në fushat përfshihen edhe portalet online për të cilat KQZ kërkojnë që të kemë pronsin dhe përgjajsin ligjore të qartë, dhe nëse nuk i kanë, kjo mund të siel në mbylljen e tyre. Finansimi partive politike është një detyre vështirë që Komisioni Qëndrori Zjedheve e ka të pa mundur të krye i vetëm. Në rekomandimet e ti, Komisioni kërkojnë që të ullet pragu i donacioneve që i bëhen partive nga 1 milion lektë vjetra në 150 euro. Pragu prej 1 milion lek është shumë i lartë dhe lështeg që të pengohet bërje transparentës së burimeve të financimit në këtë shumë. Pragu dhe në 150 euro sa paga minimale i shërben djeshë më mirë nevojës për transparentës që kërkon sot Shqipëria. Nisu nga problematika e zjedheve të kaluara, ku u shkelen të gjitha fatet e registrimit të partive politike në zjedhje, Komisioni Qëndrori e Zjedheve kërkon që të rishikohen e fatet e registrimit për të mos rizikuar më. Një tjetër propozim lidhet me depolitizimin e komisionerëve partjak në grupet e votimit dhe numërimit dhe ulljen e numërit të grupeve të numërimit nga 4 në 3 persona. KQZ propozon që nëse partit politike nuk kam besim të komisionerët e tyre, mund të shkarkojnë, por patë drejt zëvëndësimi. Zëvëndësimi tyre do të bëhet me specialistë të trajnuar, që do të jemëroj Komisioni Qëndrori Zjedheve.